Dalo! Zotri? Më shtruar, bëj një pushim të shkurtër, për ndryshe dhimbja e vjetër do të lehtësoj terren. Po, Zotri. A, ky pra që nga ishuari kapiten Phoebus, i kthyer nga luftrat. Jam në urdhrat tuaja, Zotri. Fama juaj më ka bërë që t'ju njohë, Phoebus. Pres më të mirën nga një hero lufte me bëma kaq të mëdha sa ti. Do ta keni, Zotri. Ju garantoj për këtë. Vërtet? E dini që kapiteni imi fundit ishte pak zgënjyes për mua. Nejse, kjo nuk ka rëndësi. Ju do t'i nështroni njerëzit e mi. Faleminderit. Është nder për mua, Zotri. Keni ardhur në Paris në çastin më të papërshtatshëm, kapiten. Të ju duhet një dorë e hekurt për t'i shpëtuar të doptit nga njerëz kaq të këqinj. Njerëz të këqinj, Zotri? Shikoni, kapiten. Ciganë. Ciganët nuk i respektojnë rregullat. Mënyrat e tyre barbare janë personifikimi i instinkteve më të urta të njerëzve. Ata duhet të ndalohen menjëherë. Në thirrët nga lufta për të kapur mashtruese dhe fallxor? Lufta e vërtet, kapiten, është ajo që keni përpara sysh. Për 20 vjet me radhë jam kujdesur për ciganët. Një për një. Por edhe pse pata sukses, ata u shtuan përsëri. Besoj se ata kanë një vend strehim të sigurt brenda mureve të këtij qyteti. Një tempull, nëse doni ta quani kështu. E quajnë kopsht tim rekullive. Çfarë do të bëjmë për këtë çështje, Zotri? U shprehet mjaft qartë, Zotri. E dini që po më pëlqeni, kapiten. Shkojmë. Detyra po ju thret. Keni marrë pjesë në një fest fshatarake, kapiten. Jo këto kohët e fundit, Zotri. Atëherë do të jetë një eksperiencë edukuese për ju. Shkojmë.